do të bëj me strukturat e veta Partia Demokratike, që ndërkohë shumica antarësisë ka ikur në tetim pa ditur Partia Demokratike. Se Partia Demokratike, shumica e antarëve saj nuk mendojnë që është parti personi, prandaj ka shkuar ato shifra elektorale, prandaj ka rënë mbështetja dhe në protesta. Hapni me dron ose pa dron, si doni ju. Pamjet e protestave të fundit për pjesëmarrjen te bashkia apo doni ju para parlamentit, në bulevard herën e fundit. Ku gjysma, më fal, nuk janë njëtarë të Sali Berishës, po janë edhe popullë opozitarë në ata 5.000 veta që duan të largohet qeveria, po nuk janë mbështetës të një partije pron e personit Sali Berisha. Okay, jo. Unë mendoj se nuk i bashkojnë dhunës. Nuk ka rëndësi. Nuk ka lidhje me çfarë dhunë bën. Një sekond. Vetëm një fjali pa dashur të ndërprej. Pra kryesisht, po nuk i bashkojnë me gjuhës tyre, edhe retorikës. Edhe retorikës me presioneve, edhe retorikës të shkatrojmë atë ban atë banderolën kot, atë fim dritare të kot. Kush është kush është ai? Ai janë përqindje shqiptarëve pro apo ndërsi? Po jo. Po, ai janë për zbatimin e ligjit. Patjetër po. Ai janë që këtu njerëzit po, po protestat do bëhen me një person. Ne do të jemi dakord me këtë, nëse kauza, këta nuk kanë kauzë. Duhet të kuptojmë. Duhet të kuptojmë një gjë. Edhe Marksi, që ishte armiku më i madh i sistemit kapitalizë, demokracive, republike pushtetuese, ja pranonte meritën demokracisë për barazinë para ligjit dhe barazinë e votës nga njëfta revolucionin francez. Këta më kese Marksi. Këta nuk i vin as Marksi as e gishtë këmbës. Këta thonë që ligji funksionoi për kundërshtar të mi, pra Rama shkojnë burg, Velia në burg. Po ne jo. Këta socialistët paktën mbyllin gojën se janë çik mosgjuar, pjesa më e madhe, jo se janë më burra më të mirë. Kemi të qartë në raport me ligjin, këtu në një llogore janë. Kanë qasje të ndryshme. Në thelb nuk ndryshon gjë. Absolutisht. Nuk ndryshon gjë në thelb. Atë thot Spaku që ndryshon gjë. Dakor, po pra. Se qasja është personale. Dakor, po nuk i jep vota kjo PS-s. Se kur ti shikon që gjysma e qeverisë janë në hetim, kjo nuk ndryshon vota. Ra mund të thotë sado që reforma kemi bërë ne. Ne e dimë shumë mirë që kanë bërë në kombëtarët. Tash i klasim më. Jo, dhe tha dhe arbri çfarë që tha që ne pretendonim tha që të kishte patjetër që do të kishte ulje opozita, pra qeveria, por nuk pretendonim që të kishte ulje opozita. Problemi është se këta nuk janë opozita, më. Jo, nuk janë, sepse nuk janë, se nuk profesionojnë as këmbë. Jo, këta profesionojnë. Ta profesionojnë një grup të tyre, një grup të ngushtë të tyre, por profesionojnë portofolin të tyre, profesionojnë vilat e tyre. Jo, të jemi qartë. Dhe këtu mbyllet të shërinë. Më është bërë pyetja nga koleg të arbrit për votat e Partisë Demokratike, për djathtas. Unë vetë nuk e dua këtë votë, nuk dua ta profesojë. Nësë që asë jemi nuk e dua. Do vinë zjetë nesër. Po, unë nuk e dua votë e Sali Berishës. Një njeriu që mendon që partia është pronë njeriu, dhe PD-ja lindë dhe vdes me Sali Berishën, nuk është elektorat im. Në kuptimin, nuk janë qytetarë që unë duhet përfaqësoj. Kam edhe një çështje të gabuar. Edhe një herë. Kjo është e gabuar. Një sekond, kjo është. Kam një çështje që dua ta diskutoj. Që jemi të qartë. Kjo është darje parimore. Unë dua të votohem nesër nga njerëz që duan demokraci funksionale në vend. Duan parti moderne. Po mos e prejudikojmë të elektoratin. Po një sekond më tash. Atë duam të ketë votimet, se do të votojmë. Patjetër, patjetër. Unë nuk dua njerëz që del Free Berisha. Unë dua njerëz që dalin me bluzën barazi para ligjit. Po vino, dhe ato që dalin me Ramën sot që puthin te faqet e Dora, këtë po them, edhe ata mund të jenë gabim. Po kemi kadhi mundësi ta rregullojmë këtë situatë. Oj dashur, mirë se ne nuk unë mendoj që jam iluminist. Po patjetër, më patjetër. Ashtu, të ndryshoj më në njerëz, as të bëj magji. Ashtu, as shikoj filxhan, as çfarë bëjnë me që i lagin këto kanatjerët, ku shkojnë. Pra, unë nuk merrem me të punë. Unë merrem me politikë. Unë nuk e dua votën e njeriu, nuk e dua votën e socialistëve Beratit, që thotë ama në shokni, ama më thotë ka 20 vjet. Tashi këtu në Partinë Socialiste dhe në PD, dhe të Partia Lirisë ka ngelur, janë shumë fishuar socialista Beratit me logo të ndryshme. Kjo vota elitare, Partia Lirisë, si jo elitare, jo, pse do të jesh elitar?